Është zhvilluar pa praninë e medias takimi i kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama me ambasadorin amerikan Arvizu. Më shumë se 1 orë e gjysmë bisedë është zhvilluar në zyrën e kryetarit të PS-s, i cili pas takimit do shprehë në faqen e tij zyrtare në Twitter rreth 90 minuta me ambasadorin Arvizu për papunësinë, reformën zgjedhore, sfidën e një presidenti të gjithë shqiptarëve dhe padyshim 21 janarin. Pas takimit, edhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara pranoi të përgjigjej interesit të medias, duke folur hapur dhe drejt për zgjedhjen e një presidenti me integritet. Po ashtu, Arvizu sqaroi për mediat disa nga çështjet ku fokusua biseda e tij me kryetarin Rama. We talked about a lot of Kemi things. folur për shumë gjëra. We talked about the sessions going on in the parliament, about reform, the parliamentary as well as electoral code Kemi reform. diskutuar lidhur me sesionet të cilat po zhvillohen në parlament lidhur me reformën zgjedhore. We talked about concerns about unemployment, the economic situation in this country. Shqetësimet lidhur me papunësinë dhe situatën ekonomike në vend. We talked about his recent travel to Preševo, to Macedonia, to Kosovo, which I strongly encourage. Kemi folur gjithashtu për udhëtimin e tij të fundit në Preševo, në Kosovë, Maqedoni. Gjithashtu e inkurajova për këtë. A subject that we've talked about before is I said we need to get him to the United States, so we talked a little bit in principle about possible travel to the United States. Një çështje për cilën kemi biseduar edhe më parë është vizita e zotit Rama në Shtetet e Bashkuara, ne do të përpiqemi që ta dërgojmë zotin Rama në Shtetet e Bashkuara. I asked him for his views on the selection of the president coming up later this summer, and so we talked a little bit about that. Gjithashtu kam folur lidhur me këndvështrimin e tij për zgjedhjen e presidentit, e cila do të zhvillohet këtë verë që vjen. And let's see, we talked about the course of the January 21 investigation. Gjithashtu folëm edhe për kursin e hetimeve të 21 janarit. So that's what I remember. I think we talked about more things, but that's what I remember. Të paktën këto janë gjërat që më kujtohen tani për tani. E di që kemi folur edhe për më shumë gjëra tjera, po kanë qenë ato që folëm. All right. Mr. Ambassador, the ESP is requesting a consensual precedent, and that's the reason why they have established a working group for this purpose. Do you support having a consensual precedent as the opposition is requesting? Well, I've stated before that I try to shy away from the term consensual president per se. Sikurse kam thënë edhe më parë, unë përpiqem që të qëndroj larg termit president konsensual. Because I think that specific term means different things to different people. Sepse mendoj që ai term specifik nënkupton gjëra të ndryshme për njerëz të ndryshëm. But I do like the term that I've used, which is I think there should be active consultations among the major stakeholders. Por, mua më pëlqen të përdor termin që unë kam përdorur edhe më herët, që dua të them konsultime aktive mes palëve të interesuara, palëve kryesore. Because the role of the president is very important for this country. Sepse roli I presidentit është shumë I rëndësishëm për këtë vend. It's very important internationally, certainly for countries like the United States, for other European member states. Gjithashtu është I rëndësishëm edhe në arenën ndërkombëtare, sigurisht për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe për shtete të tjera anëtare të BE-s. But also given the importance of the role of the president in selecting independent institutions like the prosecutor general, like the head of the intelligence services. Por gjithashtu duke parë dhe rolin e rëndësishëm që luan presidenti në përzgjedhjen e krerëve të institucioneve kryesore, si për shembull të prokurorit të përgjithshëm ose të drejtorit të kreut të shërbimit informativ. Because unless you have people of integrity who are in charge of these kinds of institutions, you can talk all about justice and all about reform that you want, but if you don't have the right people in these kinds of positions, then it's almost laughable to talk about reform in this country. Prandaj është shumë e rëndësishme që të vendosen në këto pozicione kyçe njerëz të integritetit në këto institucione shumë të rëndësishme, sepse për sa kohë ne mund të flasim shumë gjatë për reformën në këto institucione, por për sa kohë nuk janë persona të integritetit, atë do të ishte qesharake që ne të flisnim më tej për këtë reformë. And it's time to move past the charades, and it's time to move
in the direction of the real progress for reform in this country. Prandaj është e rëndësishme që të largohemi larg farsave dhe të mund të ecim në rrugën e vërtetë të reformave për këtë vend. So the people who are selected for these positions is of critical importance to this country. Për këtë arsye, ta personat të cilët do të zgjidhen për këto pozicione të rëndësishme janë tejet kritik të rëndësishëm për këtë vend. Okay, thank you. Have a nice day. Faleminderit shumë dhe kalofshi mirë. Thank you.